Zëvënsimi i Valdrin Pietrit për Bashkinë e Shkodrës vjen të qëndrojë pesull pasi nuk ka mbërritur ende në tyrezën e Klement Zgurit kërkesa e Këshillit Bashkiak për shpalljen e vakancës. Edhe pse Partia Socialiste kërkon të evitojë presidentin Ilir Meta për shpalljen e zgjedhjeve të reja, duke u drejtuar KQZ-s sërish pritet që situata të komplikohet. Për përcaktimin e datës për zhvillimin e zgjedhjeve të reja në Shkodër, duhet më parë që ky institucion të shpallë të pavlefshme votimet e 3 qershorit për këtë qytet. Si pas kodit zgjedor, për këtë nevojitën votat e pesë antarëve, por kartoni kretarit të këqëzës, pritë të jetë kundur duku nisur nga qëndrimi ti për vendimajnë e trije qërëshorit. Në këtë situatë, partia socialiste do t'i duhet të drejtojt kolegjit zgjedor. Gjatë kësaj periode, do të jetë voltana ademi që do të drejtoj bashkin, edhe pse këshiltarët në dëtyr, ka ndal nga votimet të trije qërëshorit. Ky është rasti par që Komisioni Qëndrori Zgjedeve vendos në një situatë të tjil, pasi më par nuk ka pasur as një të zgjedeve që është dorheshur pa bërbetimin, Ndërko që në këgjëzë, ndodhë të rheqja Valdrim Pietrit nga mare dëtyrës, katër antarët Biba, Skënderi, Bitri dhe Jorgashe vjojnë të jenë në pushime.